Qysh u bë që të mos guxojmë të shprehim mendimet e qëndrimet tona të lirë, sulmet e simpatizantëve të vetëvendosjes, kur një gjë të tillë ja bëjnë djalit të femija Aganit, pse s'ja bëjnë secilit prej jush? Shqiptarët e Kosovës dikur janë njohur për tolerancën dhe dashurinë e madhe për liri dhe demokraci. Kjo ka marrë fund. Debati publik në Kosovë, ajo hapësirë që do duhej t'i lejonte secilit të shprehte lirshëm mendimin e tij, është shndruar në arenë konfrontimi. Por para se të vazhdojmë, do t'ju lutem të gjithëve që ta shpërndani sa më shumë këtë video në mënyrë që të mbështesni fjalën e lirë. Gjuha e tmerrshme, dehumanizuese, gjuha e urrejtjes, linçimet e etiketimet janë bërë tashmë normalitet. E i fundit që e psoj është Mentor Agani, aktivist i shoqërisë civile dhe djali i veprimtarit të shquar kombëtar Fehmi Aganit. Ai dje e bëri një postim në Facebook duke treguar thjesht se sa e pson të çdo individ e çdo familje pas raportimit të Euroactiv se Kosova mund t'i humbte 500 milion euro deri në fund të vitit. Por ajo që ka e priti, na e shpërfaq se në çfarë shkalle është përkeqësuar demokracia e Kosovës. Pa pikën e ndjeshmërisë, komentuesit, simpatizant të kryeministrit Kurti, në mënyrë që ta kundërshtonin, ja përmendën edhe babain e tij. Kështu nuk kalkulon të i madhi Fehmi Agani, i tha Ramazan Bekteshi. Afrim Hoxha ishte edhe më i vrazhd duke akuzuar Mentor Aganin se po shkelte në parimet e babait të tij. Ai tha se me këtë mentalitet po shkel mbi parimet e të gjithë atyre që janë munduar e sakrifikuar për sovranitet e pavarësi, përfshir edhe heroin Fehmi Agani. Ndërkohë, një komentues tjetër, Nuhi Mustafa, i tha që ai e kishte humbur respektin edhe si familje pas këtij komenti. Kemi pasur krejt mendim tjetër për ju si familje, mirë po në këtë rast epike ishte kundërpërgjigja e Aganit. Mirë po ju dolem tradhtarë, apo jo, i thaj. Por për më keq, i rënd ishte edhe profesori Agron Dida që tregoi kulturë shumë të ullët komunikimi. Jam i sigurt se me këtë mendim tëndin nuk do të pajtoj baba ytë. U shprehi, ani pse nuk tregonte se ka po e merrte një siguri të tillë. Në fakt, deri në atë moment, Mentor Agani as nuk po jepte mendim. Thjesht po tregonte që prej ndëshkimit do të apësonin keq familjet kosovare deri në fund të këtij viti. Nuk po thoshte mirë, nuk po thoshte keq. Megjithatë, Mentor Agani nuk u zmraps dhe vendosi që me kulturë të lartë debati ti kundërpërgjigjej secilit. Vitin e kaluar dhe si vjet kam qenë 3 herë në Mitrovicën Veriore dhe kam shëtitur e shikuar me orë të tëra pa pik problemi. Veriun kemi qenë duke kthyer në Kosovë derisa nuk filluat të mbroni ju. Shkroi fillimisht ai për të vazhduar më pas me këto fjalë. Çfarë do të bënte heroi Fehmi Agani nuk po të tregoj, por po të tregoj se çfarë nuk do të bënte. Nuk do t'i prishte punët as me Amerikë dhe as me Bashkimin Evropian dhe nuk do të bënte asgjë nga ato që po i bën vetëvendosja. Përndryshe, nuk mund të them se më çudit jashtë çdo mase respekti që për Fehmi Aganin e kam përdhosësit më të mëdhenj të veprës së tij. Të faleminderit që po ma përkujton që humbja në të holla nuk qon pesh në punët e atdheut. Fatkeqësisht ka edhe humbje tjera më të rënda. Duke i dalë e pabes perëndimit, Kosova e ka humbur fytyrën. Gjakova e ka një thënie të mrekullueshme. Më mirë është me dalë shpirti se zëri. Dhe Kosovës ja keni nxjerr zërin, për faqet zezë. Mentor Agani është hulumtues me përvoj, është i biri i Fehmi Aganit. Tash, merreni me mend se sa intimiduese dhe friksuese mund të jenë sulmet e simpatizantëve të vetëvendosjes për njerëzit që as nuk janë hulumtuese aktivist e as nuk janë fëmijët e veprimtarëve të shquar. Kur një gjë të tillë ja bëjnë djalit të Fehmi Aganit, pse s'ja bëjnë secilit prej jush? Gjendja pra është e frikshme, që edhe mua do ta shihni se do të më sulmojnë komentet më poshtë. Secili prej jush duhet ta pyes veten, çysh u bë që të mos guxojmë të shprehim mendimet e qëndrimet tona të lirë prej friksimit, intimidimit e sulmimit?